Në Shqipëri, kryq dhe ngjallje. Me autor Anastas Janullatos, kryepiskopi i Tiranës, Durrësit dhe i gjithë Shqipërisë, profesor emeritus i Universitetit Kombëtar të Athinës, anëtar nderi i Akademisë së Athinës. Çfarë më tha Berisha? Intervistë dhën zotit Stavros Ligeros, Gazeta e Penditis, 31 Korrik, 1 gusht 1993. Kryepiskopi Anastas rrëfen në intervistën e tij ekskluzive për gazetën e Penditis rrugëtimin përmes pengesave për IMK-n e Kishës Ortodokse të Shqipërisë. Ai u referohet pengesave të shumta që i nxjerrin rrethet nacionaliste shqiptare, por edhe përparimeve të mëdha që janë arritur. Gjithashtu i referohet largimit të Arkimandritit Chrysostomos dhe thirrjes së tij për zbutjen e krizës në marrëdhëniet Athinë-Tiranë. Gazetari. Fort lumturi. Nga momentet e para që u caktuat nga Patriarkana Ekumenike, Egzark Patriarkali Kishës Ortodokse Autokefale të Shqipërisë, qeveria e këtij vendi ju ka parë më e pakta me dyshim. Si e shpjegoni këtë? Përgjigje. Dyshimi nuk konsistonte posaçërisht rreth personit tim, por rreth faktit se ishte caktuar si egzark patriarkal në Shqipëri një hierark grek. E konsideruan të rrezikshëm për autokefalinë e Kishës Ortodokse të Shqipërisë. Që nga viti 1922 u zhvillua një luftë ashpër kundër hierarkëve grek nga qarqet nacionaliste shqiptare. Me shpalljen nga Patriarkana Ekumenike e autokefalisë së Kishës Ortodokse të Shqipërisë më 1937-ën, gjërat u qetësuan. Por 2 vjet më vonë erdhi pushtimi italian, lufta e dytë botërore për ndjekja fetare nga Partia Komuniste. Në 80 vite të ekzistencës së shtetit shqiptar, në thelb, vetëm 2 vjet, 1937 deri 1939, marrëdhëniet e Patriarkanës Ekumenike me Kishën e Shqipërisë ishin harmonike. Për shumë dekada u kultivua koncepti se armik i Shqipërisë është Greqia Ortodokse. Kur u hap lajmi se u caktua një hierark grek për riorganizimin e Kishës Ortodokse Autokefale të Shqipërisë, ishin të shumtë ata që u shqetësuan. Gazetari. Pak para dhe gjatë ceremonisë e fronzimit tuaj si kryepiskopi Tiranës dhe i gjithë Shqipërisë, disa qarqe nacionaliste u munduan jo vetëm që të vinin në dyshim ligjishmërinë e zgjedhjes suaj, por edhe të pengonin në mënyrë të dhunshme fronzimin, cilët besoni se i planifikuan këto episode dhe me çfarë qëllimi. Përgjigje. Kur u bë zgjedhja ime më 24 qershor 1992 si kryepiskop, si edhe zgjedhja e 3 mitropolitëve, kërkova të takoja presidentin Sali Berisha. Presidenti, si mua, më 30 qershor 92, ashtu edhe përfaqësisë patriarkale prej 3 antarësh që e vizitoi më njëherë pas kësaj, më 4 korrik 92, na deklaroi qartë se pranonte, madje me falënderime, zgjedhjen e kryepiskopit, por e përjashtonte faktin të pranonte edhe 3 grekë të tjerë si mitropolit. Pas kësaj garancie të qartë, i dërgova Patriarkanës Ekumenike mesazhin e madh, domethënë, e pranova zyrtarisht zgjedhjen në 12 korrik 1992. Në vijim, shqiptarët e Amerikës që i takonin kryepiskopatës ortodokse të Amerikës, në bashkëpunim me shtetas shqiptar jo të besimit të krishterë, filluan një fushat për të anuluar frontzimin më 2 gusht 1992 me argumentin se është te e të rrezikshme të vijet në kryet Kishës Ortodokse Autokefale të Shqipërisë një hierark grek. Parullat e tyre nuk gjetën jehon në grigjen ortodokse, por i shfryzuan disa qarqe të caktuara fanatike antigreke me nismëtar deputetët Baleta dhe Butka. Për përmbysjen e gjendjes, në të vërtet, u përpilua plani për të anuluar premtimin e dhënë nga presidenti Berisha dhe të votohi në parlament një ligj si pas të cilit në kryet komuniteteve fetare në Shqipëri do të duhej të ishin shqiptar si pas komësis dhe shtetësis.
U artuan njëra pas tjetrës tri projekt ligje, por që përfundimisht nuk u futën për votim në parlament. Gazetari. Gjatë periudës tranzitore, u bën përpjekje edhe nga drejtimet të tjera për të krijuar situata të faktit kryer brenda komunitetit ortodoks në Shqipëri. Por, ortodoksët e Shqipërisë që në momentin e parë u bashkuan rreth jush. Çfarë roli luajti ky fakt në mënyrën se si ju sheh regjimi i sotëm dhe sa ndikoi mbi planet e qarqeve që janë rraditur kundër jush? Përgjigje. Vendimtare dhe përcaktuese ishte se shumica dërmuese e ortodoksëve të Shqipërisë, pavarësisht nga origjina shqiptar, vllah, grek, slav, u bashkuan rreth kryepiskopit me devotshmëri emocionuese. Të parët, ortodoksët e Korçës, në mënyrë spontane, filluan që të mblidhin firma në favor të qëndrimit të kryepiskopit dhe shembullin e tyre ndoqën edhe ortodoksët e qyteteve të tjera, derisa numri i tyre arriti në 80.000. Kjo lëvizje e kapi të papërgatitur qeverinë dhe i anuloi planet e qarqeve të sipër përmendura. Pyetje. Si reagoi komuniteti ortodoks në Shqipëri ndaj planeve tuaja për IMK-mbjen e kishës ortodokse? Përgjigje. Me besim të plot, klerik dhe laik, të moshuar e të rinj, e ri përsëris, pavarësisht nga origjina, bashkëpunojnë me zell me mua për riorganizimin e kishës sonë. Pyetje. Si e shpjegoni veprimin e qeverisë shqiptare për të larguar Arkimandridin e Krisostomos, pa ju informuar të paktën për akuzat hipotetike ndaj tij? Përgjigje. Dyshoj se u bë pre informacioneve të gabuara dhe të fobive të fryrat shërbimeve të posaçme të saj. Ata nuk dinin mirë as emrin dhe as pozicionin e tij. Në shumë shkresa zyrtare dhe publikime e përmendin si Kosta Stamos, si keq shqiptim akustik i Krisostomos. Ndoshta besuan se ishte një nga mitropolitët e votuar që depërtoi dhe u vendos në Gjirokastër. Shpesh e përmendin Arkimandrit i Gjirokastrës. Që vjet në vjesht, disa deputet kanë kërkuar me ngulm të bëhet kontroll në Shqipërinë e Jugut në lidhje me aktivitet në kishës ortodokse. Ndoshta, disa menduan se erdhi momenti të theksojnë me ushtrimin e forcës mbi zotrimin e tyre mbi kishën ortodokse, ta ekspozojnë në sytë e opinionit publik shqiptar si kalin e Trojës të qarqeve greke dhe të ndërpresin në këtë mënyrë ecurinë e zhvillimit të saj. Gazetari. Përderisa ishit i pranishëm gjatë aksionit policor. Përgjigje. Natën vonë, në orën 23 të datës 24 qershor, trokitë në derë dhe atë Krisostomi më lajmëroi se një polici kërkonte të shkonte në rajonin e policisë. Dhash porosi që të mos bënte asnjë hap në një orë të tillë. Vizitat e policëve vazhduan deri në orën 2 pas mesnatës. Në mëngjes, nga ora 6 deri në 10, policët erdhën përsëri, fillimisht në grupe të vogla. Më në fund arriti një trup prej 14 burrash. Ndërkohë, në rrugën e ngushtë ku ndodhet shtëpia ku ne qëndronim, ishin mbledhur shumë njerëz. Dola 3 herë dhe u shpjegova policëve se në qoftë se kishte ndonjë akuzë ndaj atë Krisostomit, do të duhej që para së gjithash unë si kryepiskop të vihesha në dieni dhe se nuk kishin të drejtë të futeshin në shtëpi pa vendim të prokurorisë. Më në fund, duke hapur rrugën me shkopi gome dhe duke goditur madje edhe gra, të moshuara e të reja, ata hynë në shtëpi, thyen derën dhe arrestuan atë Krisostomin. Në qoftë se në atë moment kritik do të kishim kundërshtuar, për shembull, në qoftë se do ta kisha ngritur qoftë edhe simbolikisht shkopin episkopal që mbaja, do të kishim histori tragjike. Nxitova të ndiqja trupën policore në rrugën me kaldrëm. Kur mësova se kishin marrë një makinë dhe nxitonin drejt kufirit, ju drejtova zyrës së prokurorisë. Denonsova me forcë fyerjen e pabesueshme që ishte bërë kishës ortodokse autokefale të Shqipërisë, dhunimin e shtëpisë klerikale pa urdhër të prokurorit. Atje u qartësua se, sipas nenit 16 të ligjit të fundit për të drejtat e njeriut, policët kanë të drejtë të hyjnë në banesë vetëm me vendim të gjykatës. Me këtë aksion të çuditshëm të policisë, ishte shkelur brutalisht ligji shqiptar, dhe natyrisht jo vetëm ai. Gazeta e Penditis. Propaganda shtetërore nga ana tjetër tërthorazi, por fare qartë, po përpiqet të shkaktoj plasaritje ndërgjegjeje në radhët e shqiptarëve ortodoks.
përpiqet t'i bind se duke qenë besnik ndaj kishës ortodokse, pa dashur luajnë lojën e Greqisë kundër shtetit të tyre. E përderisa bëhet fjalë për një fabrikim propagandistik të skajshëm dhe alogjik, me frymëzim totalitarist, do të doja të na thoshit se si reagojnë shqiptarët ortodoksë. Përgjigje. Sigurisht, ka nga ata që shfaqen të mpir dhe që për arsye sigurie mbajnë një farë distance, por ka edhe nga ata të paktën në numër që e përkrajnë këtë lloj propagande. Por në shumicën e tyre dërmuese shqiptarët ortodoks, duke qenë se kanë jetuar një nga përndjekjet më të egra kundër besimit të tyre, e din mirë se gjëja më e nevojshme dhe më urgjente është rimëkëmbja sa më e shpejt dhe në mënyrën më të drejtë e kishës ortodokse autokefale të Shqipërisë, e cila ishte shkatruar plotësisht nga regjimi që lan pas. Që prej dy vjetësh, ndjekin me shumë vëmendje fjalën, veprën, jetën dhe përpjekjet e kryepiskopit për riorganizimin nga gërmadhat të kishës ortodokse. Shikojnë përparimin, gjykojnë dhe nuk është e lehtë të bëhen viktimat propagandës dashakeqe. Gjithashtu, informimi vazhdueshëm brenda në kisha, si edhe me gazetën tonë Gjallja, i shpërbën në akuzat e ndryshme dhe mbështet besimtarët. Manifestimet e dashurisë dhe të mbështetjes për kryepiskopin dhe për bashkëpunëtorët e tij janë emocionuese. Pyetje. Menjëherë, pas shpërthimit të krizës në marrëdhëniet greko-shqiptare, drejtuhet një thirrje për të dyja palët me qëllim zbutjen e tensionit dhe shmangjen e zhvillimeve që do të kishin për pasojë viktimat pafajshme. Çfarë jehone pati thirrja juaj në Shqipëri, në Greqi dhe në arenën botërore? Përgjigje. Duke parë tensionimin e krizës midis të dy vendeve, guxova më 29 qershor të vitit 1993 të drejtoj një thirrje të gjitha autoriteteve kompetente për të ndalur kalimin e masës dhe për të kërkuar të vërtetën, drejtësinë dhe zgjidhjen e problemit që kishte lindur nëpërmjet një dialogu serioz dhe të sinqert dhe jo me monolog nëpërmjet mjeteve të komunikimit masiv. Besimin tim e shfaqja qartë në deklaratën e dytë më një korrik 1993. Në Greqi pati jehon të madhe dhe si shkruan analistë njohur, ndikoi seriozisht tek opinioni publik. Në Shqipëri nuk u bë gjërësisht e njohur, vetëm një herë, natën vonë, më tre korrik të vitit 93, e transmetoi televizioni shqiptar dhe botuan dy gazetat pavarura. Gjithashtu njerëzit u informuan nëpërmjet emisionit në Shqip të stacioneve të huaja si BBC. E rëndësishme gjithsesi është se si presidenti Zoti Berisha dhe kryeministri Zoti Meksi në deklaratat e tyre zyrtare theksuan se vlerësojnë veprën e kryepiskopit. Gjithashtu e vlerësoi edhe gazeta e opozitës Zëri i Popullit në një kryeartikull të drejtorit të saj. Në lidhje me jehonën më të gjerë të kësaj iniciative paqësore në arenën ndërkombëtare, do të përmend mbështetjen e ngrohtë dhe të menjëhershme të Patriarkanës Ekumenike, të Konferencës së Kishave Evropiane, gjithashtu edhe vendimin më 14 korrik 93 të Parlamentit Evropian, i cili e thekson qartazi se përshëndet veprën e kryepiskopit ortodoks të Tiranës Anastasit, i cili ka ndërmarrë tashmë shumë iniciativa për zgjidhjen e krizës midis dy vendeve. Pyetje. Si që është shkruar në shtyp, së fundmi ju vizitoi presidenti i Parlamentit Evropian, Dr. Elgon Krepsç, dhe madje takimi i programuar zgjati më shumë se parashikimi. Patët mundësi për të folur për probleme konkrete të kishës ortodokse të Shqipërisë? Përgjigje. Sigurisht, së pari e falenderova për rezolutën e datës 14 korrik 93 për Shqipërinë, së cilës ju referova pak më parë. Pastaj i shpjegova presidentit Klepsç se kisha ortodokse autokefale e Shqipërisë nuk e gëzon ende në masën e durë lirinë fetare dhe se nuk janë rikthyer pronat kishtare. Si një fazë të parë, kërkojmë që të na jepet sa më shpejt A. Truall për ngritjen e shkollës teologjike hieratike ortodokse. B. Manastiri Ardenicës për zhvillimin e veprimtarive shpirtërore ortodokse dhe arsimore. C. Kisha Eshën Prokopit në Tiranë që vazhdon të jetë restorant, truall për ndërtimin e kishës në Shkodër, dy komunitetet e tjera atje, ai romano-katolik dhe ai musliman, i kanë me kohë vendet e tyre të adhurimit. Gjithashtu nënvizova se ndërhyrja disa deputetve në çështjet e brendshme të kishës ortodokse autokefale të Shqipërisë nuk kontribon në bashkëjetesën paqësore.
Αυτοκεφαλία εκκλησίας Ορθοδόξης της Κύπρου τρεγόν σε αγιό βέτ αντιμινιστρώεται δε κιό νουκ δοτότ σε αγιό νουκ κατεδρέιτ κρκόιν δείχμ γα κλησία του τιέρα Ορθοδόξη νεκ τα περιούδ κριτίκε τερίμ χέμπιε σε σάι γα γερμάδατ. Επισόδετ και σερμπιούν σι πρετέξτ πρ κρίζε νε φούντιτ δοτ ίσιν σμάνγουρ νε κιόφτ σε δοτ ίστε ινφορμούαρ ζυρταρίστ κλησία Ορθοδόξη Αυτοκεφαλίας Κύπρου ετσίλια πρμπέν ίστιτουσιόν ζυρταρ τ βέντιτ të njohur botërisht. Kur presidenti i Parlamentit Evropian kërkoi sqarime në lidhje me autokefalinë e Kishës Ortodokse të Shqipërisë, e sqarova se kisha jon, ashtu siç e deklaron zyrtarisht emri i saj, Kisha Ortodokse Autokefale e Shqipërisë, është së pari Kish, do me thënë institucioni njohur ndër shekuj, së dyti Ortodokse, do me thënë besnike ndaj traditës dhe kanoneve të kishës ortodokse botërore, dhe së treti autokefale, do me thënë vetë administrohet në bazë të kanoneve të shenjta, e pavarur administrativisht nga qendrat të tjera pushteti, qofshin jashtë vendit, por edhe brenda ti, veçanërisht sot, kur Shqipëria nuk është mbretëri ose vend komunist, por demokraci pa lidhje me ndonjë fe. Dëgjuat, çfarë më tha Berisha? Intervist dhën Zotit Stavros Ligeros, Gazeta e Penditis, 31 Korrik, 1 gusht 1993. Marr nga libri Në Shqipëri, Kryq dhe Ngjallje, me autor Anastas Janullatos, kryepiskopi Tiranës, Durrësit dhe i gjithë Shqipërisë, profesor emeritus i Universitetit Kombëtar të Athinës, anëtar nderi i Akademisë së Athinës, pjesa e 6.